Nënkryetaria e LSDM-s, Jovana Trenčevska, ka deklaruar se prej 10 ditësh pushteti hesht për skandalin në Agjencinë për Mbështetje Financiare në Bujqësi dhe Zhvillim Rural. Partia opozitare thekson se Evropa dërgon një mesazh të qartë se korrupsioni i DPMN-s nuk tolerohet dhe se duhet të ketë përgjegjësi. Sipas LSDM-s, në rrezik janë 130 milion euro nga fondet IPARD 3 për fermerët. Drejtori i agjencisë Ilija Stojlev është bashkëpunëtori i afërt i Igor Miçevit, i njohur si Pankeri, i cili është në lidhje kumbarie me kryeministrin Hristijan Mickoski. Ndërkohë, bashkëshortja e tij është e punësuar në agjenci, në një pozitë përgjegjëse për pagesën e mjeteve nga IPARD. Kjo do të thotë se edhe Tripunovski edhe Mickoski duhet të mbajnë në përgjegjësi për këtë krim dhe për dëmin që do ta pasojnë fermerët. Trenčevska tha se kur LSDM e zbuloi këtë skem korruptive, Mickoski dhe VMRO DPMN u përpoqën ta zhvendosin vëmendje nga skandali. Sipas asaj, duke vënë në funksion një fabrikë gënjeshtrash, duke akuzuar kryetarin Filipçe, ish kryeministrin Zaev, i cili prej 5 vitesh është në pension politik, Nikolovskin dhe persona të tjerë që nuk kanë asnjë lidhje me këtë rast. Për DPMN-n, qytetarët nuk janë të rëndësishëm, por tenderët milionësh të kurdisur, 161 tender në vlerë prej 5.3 milion euro, 9 milion euro për një kompani me vetëm 2 të punësuar. Ky është prioriteti i DPMN-s, deklaroi Trenčevska. Nënkryetaria njoftoi se kanë ftuar kryeprokuroren evropiane, Laura Kovesi, të vinë në Maqedoni. Nga ana tjetër, Ministria e Bujqësisë ka deklaruar se opozita përmes komunikatave dhe deklaratave të saj po përpiqet të manipulojnë opinionin publik. Theksojmë se Maqedonia mbetet e përkushtuar ndaj shfrytëzimit të fondeve, gjë që dëshmohet edhe nga fakti se aktualisht në nivel rajonal, në zbatimin e programit IPARD 3, kemi një shkallë shfrytëzimi prej 7.3%, që është rezultati mirë në rajon, me njëherë pas Turqisë. Asnjë fermer nuk do të rrezikohet sa i përket shfrytëzimit të mjeteve nga programi IPARD 3. Ministria e Bujqësisë gjithashtu theksoi se Republika e Maqedonisë është partner i përkushtuar në zbatimin dhe realizimin e programit IPARD dhe se për këtë arsye ato u bëjnë thirrje përfaqësuesve të opozitës që të përmbahen nga komentet e pabazuara dhe dezinformatat në interes të mbrojtjes së reputacionit të shtetit përpara institucioneve ndërkombëtare.